ja takim. A dy CNN ka zbritur në frontin e luftës në Ukrainë për të dëshmuar atë që po ndodh atje. Pas kësaj porte, gjendet batalioni dronët e Fitores. Victory drones ose dronët e Fitores është një nga mënyrat me të cilat ushtria e Ukrainës po lufton Rusinë. Në rrethinat e Kievit është një ndër bazat ushtarake ku me qindra ushtar vinë dhe trajnohen për të përdorur këto dronë apo dhe teknologjinë e cila nëpërmjet programeve të posaçme bën të mundur markimin apo dhe targetimin e ushtrisë ruse. This is like a small training center for Kjo është një qendër e vogël trajnimi për njësitë e mbrojtjes territoriale jo shumë larg Kievit. Dronët e Fitores është një projekt që ka për qëllim të mësojë ushtarëve teknologjinë të cilën mund ta përdorin gjatë luftës. Ukraina nuk mund të luftojë Federatën Ruse vetëm me trupa. Rusia ka më shumë se 25 milion rezervist të gatshëm për mobilizim, thuajse sa gjysma e popullatës së Ukrainës. Sigurisht që është e pamundur. Megjithatë, ne duhet të përdorim teknologjinë për të luftuar në mënyrë më efikase. Pra duhet të përdorim këto teknologji për të mbijetuar. Për çfarë nevojiten dronët? Çfarë mundësojnë ata? Varet nga njësia që i përdor këto dronë. Në përgjithësi dhe kryesisht përdoren nga inteligjenca. Mund të kryejnë disa sulme me artileri me ndihmën e dronëve. Pak metra më tutje, teoria vjet në zbatim dhe dronët e Fitores hapin krahët për të nisur gjuetin e përditshme për vendqëndrimet e rusëve në frontin e luftës. Special tools. Kemi opsione speciale për të shënuar koordinata në formate të ndryshme. Për shembull, për një pikë të caktuar kemi disa koordinata. Kemi ato ku pozicionohet ushtria ukrainase dhe ato që i shënojmë me ushtria sovjetike. Këto i përdorim për sulme me armë të kalibrit të ndryshëm. Për shembull, kam zbuluar një objekt dhe lidhur me të mund të ngarkoj foto dhe bëj shënime, përfshir edhe koordinata. Kam një listë me adresa ku mund të dërgoj dhe ata gjejnë zgjidhje për të. Dronët e Fitores konsiderohen një batalion kyç në rezistencën ukrainase në luftën e nisur nga Rusia më 24 shkurt, pasi ato janë sytë e forcave të Kievit në qiell, në mungesë të sistemeve të sofistikuara të mbrojtjes ajrore apo edhe të avionëve të luftës.